Gjithnjë më shumë, turizmi po shëndrohet në një nga burimet kryesore që do të gjenerojë të ardhurat për ekonominë shqiptare. Veç bukurive prallore për zhvillimin e turizmit maloro e detar, natyra ka bekuar këtë vend edhe me ujra termal me veti të ralla kreative, pasuri kjo jashtëzakonshme për turizmin shëndetësor. Janë të përmendura në Shqipëri qendrat në Peshkopi, Elbasan, Fushë-Kruj, Leskovik, Përmet e të tjerë. Sa kalon qafën e Boallit dhe futesh në segmentin e përfunduar të rrugës së Arprit, përpara të shfaqen me bukuri mahnitse vargmalet e Korapit dhe në të majtën vargmalet e Dejës, Kurorës dhe Lurës. Banjat e Peshkopi, si pas të dhënave, prurjet e ujrave termal të kësaj qendre janë të pandryshueshëm gjatë gjithë vitit. Kapaciteti ditor i frekuentuzve është 2.000 banjo, por që me investimin e planifikura ku kapaciteti shkon në 3.000 banjo në ditë, akomodimi në banjat e Peshkopis është 90% privat. Biznesi privat ka investuar dhe aktualisht funksionon 8 hotele me kushte optimale për pushuesit, si dhe rreth 70 familje ushtrojnë biznesin familjar me dhoma të pajisura më së miri dhe gjithsej janë të regjistruar 2.000 shtretër. Numri të punësuarve në hotelieri dhe bizniset familjare arrin mbi 100, si që është fjala në Hotel Ama. Mjekët të kësaj banjo tregojnë se koha e qëndrimit, temperaturat e banjove dhe të baltës, seancat këshillohen të ndryshme për mosha e sëmundje të ndryshme. Trajnimi në këtë qendër ka veti të jashtëzakonshme kurative të vërtetuara prej qindra vitesh. Trajnimi këto ndihmon deri edhe në shërimin 100% të sëmundjeve reumatizmale, kronike si dhe artritet, poliartritet, sëmundjet reumatizmale e të tjerë. Po kështu, trajnimet kanë veti të veçantë rehabilituese për të aksidentuarit me fraktura e traumat të ndryshme pas trajnimit primar të krye në spitalet ortopedike. Banjot me ujra termale ripërtrin indet dhe shërojnë edhe infekcionet e lëkurës. Banjot në këto iligja jo vetëm që i rigjallërojnë organizmin, por edhe e rinojnë atë. Ato kanë ndihmuar më shumë raste edhe për shtatzani. Efektet janë të menjëhershme për të sëmurët reumatizmal. Rekomandohen seanca pa ndërprerje 10 deri në 15 minuta në ditë, gjithmonë me këshillën e nën kontrollit e personelit mjekësor. Për 10 deri në 14 ditë radhazi dhe që të mund të përsëriten 2 herë në vit. Klientela këtu është të pothuajse stabilizuar. Çdo kush që ka shkelur këtu për herë të parë nuk ka harruar të kthehet përsëri, thot doktor Mentor Prifti, duke kërkuar falje për pamundësinë e qëndrimit me të me ne, pasi dikush ka nevojë për ndihmën e tij. Të dhënat historike tregojnë se iligjat e Peshkopis janë frekuentuar prej qindra vitesh. Klientela e banjës së Peshkopis është kryesisht nga Shqipëria e Mesme dhe ajo e Veriut, por edhe nga Kosova, Tetova, Gostivari dhe vende të tjera. Përfundimi rrugës së Arprit do të shtojë klientele në kësaj qendre nga e gjithë Shqipëria. Në Peshkopi, hotelet dhe restorantet aktualisht ofrojnë banja termale, akomodim normal dhe trajnimi ushqimor për 2.000 klientë në ditë. Ushqimi është shumë cilësor, pothuajse 100% bio, i siguruar nga zona përreth qytetit të Peshkopis. Kostoja mesatare ditore për një person fjetje, ushqim, banjo, kujdes shëndetësor e të tjerë varion nga 12 deri në 15 euro në ditë.